Në Kosovë, a sot nuk është lejuar fillimi i punimeve për ndërtimin e shtëpive të shqiptarëve në ilagjën veriun e Mitrovicës, zonë kjo e banuar me shumicë serbe. Punimet u pezulluan të martën pas një incidenti që la pas vetes 7 persona të plagosur. Policia tha se gjendja në zonë sot ishte e qetë, ndërsa po zhvillohen hetime lidhur me incidentet e fundit, por edhe veprimet e pjesëtarëve të policisë së Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Zyrtarët e policisë së Kosovës thanë sot se janë duke u bërë vlerësime rreth veprimeve policore dhe nëse ka pasur shmangi nga zinxhiri komandues në veriun e vendit gjatë zhvillimeve të ditëve të fundit. 7 persona u plagosën të martën një lagje të veriut të Mitrovicës, ku një grup qytetarë serb hodhën gur për të penguar një grup punëtorë shqiptar që po përpiqeshin të fillonin rindërtimin një shtëpie në lagjen Kruaj i Bitakut në atë pjesë të qytetit. Policia përdori gaz do cilës për të shmangur përplasjet gjatë cilave janë dëgjuar të shtënarmësh dhe një shpërtim bombe, por pa pasojë në njerëz. Që nga ju ditë njësit e policisë e Kosovës në veri që përbëhen kryesisht nga pjesëtarët e komuniteti serb, nuk kanë lejuar fillimin e rindërtimeve duke u thirrur në një urdhër të një zyrtari lokal të misionit të Kombeve të Bashkuara. Që nxiti reagimin ashpër edhe të kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, i cili tërhoqi vretjen se të drejtën përkthim të qytetarëve në pronat e tyre, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike, nuk mund ta pengojë asnjë zyrtar, siç u shpreh ai, i tej kaluar unë mikut dhe askush tjetër. Të njëmë në kronën e tyre, për dërduar jetën e re. Nuk më të anohoj që të tarve, asë edhe në një oficer, policie, disini, bazuar në rullën e te kaluar të unë mikut, prezentan të sfidoj zinxhirin komandus të policisë e Kosovës. Zyrtarët e policisë thanë sot se askush nuk mund të dëmtoj zinxhirin komandues të saj që është i njëjti në tërë Kosovën. Zëdhënësi i policisë Arber Beka tha se policia po shqyrton gjithë ecurinë e zhvillimeve të ditëve të fundit në veri. Është një zinxhir unik komandues, ashtu siç është e paraqitur në ligjin për policinë. Në drejtorinë e përgjithshme të policisë është duke bërë një vlerësim sa i përket veprimeve policore në veri të Mitrovicës qendrore. Në rast se rezultatet e këtij vlerësimi tregojnë se ka pasur ndonjë devijim sa i përket zinxhirit komandues, atëherë do të formohet një ekip i veçantë hetimor ose rasti do të përcillet tek inspektorati policor i Kosovës. Policia hodhi poshtë kritikat që janë bërë për shkak të situatës mos reagimit në veriun e Mitrovicës gjatë incidenteve të së martës. Në të njëjtën kohë, kur në Prishtinë janë arrestuar 21 pjesëtarë të lëvizjes vetvendosje, të cilët dëmtuan 28 makina të misionit të Bashkimit Evropian për policinë dhe drejtsinë. Të gjithë arrestuarëve u shtrëngua masa e parapurgimit prej 30 ditësh. Zëdhënësi i policisë Arber Beka tha se nuk përjashtohet mundësia arrestimeve edhe në veriun e Mitrovicës. Nuk mund të nxjerrim paralelen mes situatave që paraqiten në veri të Mitrovicës dhe situatat që paraqiten në Prishtinë. Asnjë rast nuk është i njëjtë. Nuk do të thotë se nuk do të ketë arrestime ditëve në vijim. Është iniciuar raste në stacionin policor për shkaktim të rrezikut të përgjithshëm dhe hetuesit tani më janë duke kryer punën e vet. As sot nuk është lejuar fillimi i punimeve në lagjin Kruaj i Bitakut, megjithë paralajmërimit të autoriteteve se procesi i rindërtimit do të vazhdojë pavarësisht zhvillimeve të ditëve të fundit. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.